Cam 4 vieți mereme cu o mașină. Rohan Uzeiraj u bëj pari pilot që përfaqëson Shqipërinë në kampionatin mini karting të zhvilluar në Valencia të Spanjës dhe që njihet zyrtarisht nga FIA Motorsport Games. Nga 42 konkurrentë të vendeve të ndryshme të botës, Rohani u renditi 13-ti. Ishte shumë konkurent dhe ishte emocion që të përfaqësoja Shqipërinë në këtë garë. Shpresojmë që në të ardhmen të japim akoma më mirë për Shqipërinë, me çka kanë thënë ekspertët që marrin vesh, është një talent. Për Shqipërinë është i pari, shpresojmë që ne të kemi një mbështetje sa do të vogël. Makina e Rohanit, edhe pse vetëm 9 vjeç, shkon deri në 120 km për orë, ndërsa në intervistën për Report TV, ai tregon se si lindi pasioni për motosportin. Kur isha i vogël, më pëlqenin shumë makinat dhe i pëlqeja shumë këto makinat i vogla që i shikoja çdo herë në internet edhe thoja pse mos ta provoj dhe unë edhe të shikoj si dal. E provova një herë edhe isha i mirë, po jo edhe aq shumë sa të tjerët. Edhe u rrita edhe pak, edhe sa bleva dhe makinën time dhe fillova të bëja gara në Itali, Greqi, Maltëzi. Përveç stërvitjes intensive që i merr deri në 4 orë në ditë, Rohanit i duhet edhe të mësoj, ndërsa tregon edhe komente që merr nga shokët e shkollës. Qa mësojnë? E, hes, është e thjesht ky sport, e bëj dhe unë, po unë i them hajde provoj njërë tje, pasaj ta shikojmë. Si apasionuar pas makinave, ëndra e tij është që një ditë të garoj në elitën e automobilizmit Formula 1, teksa si idhull ka pilotin Charles Leclerc. Unë pëlqej që të garoj me Ferrarin, se gjithmonë që kur kam lindur i shikoja ato dhe Ferrari ishte makina që shikoja edhe makina në rrugë edhe në Formula 1. Vështirësia e Rohanit 9-vjeçar qëndron se në Shqipëri nuk ka një kampionat të mini karting dhe shpesh i duhet u thoj në Itali, ku shpenzimet për të stërvitur janë maramendese.